Ok, Carver, um momento, e deixa eu mandar a por chamada. Está bem Oh, fixe? Sempre está duas brecas, dias. está Está porcadelhas. preco, está porcadelho. Duas dias dá-te uma situação. Tu janë votuar të gjithë më duket. Më kanë dhënë emrin e fitusit të regjisorit. Sa mirë fillove. Dakor. Helidon, mosu ankose me trena sole vet këtu. Në fakt do të thoja sa mirë do ikësh. Si do t'ja bëjmë? Lexoje. Mirë. Shaka. Gent Shkodrani. Unë ju falenderoj për vlerësimin që më bëni. Sigurisht këtë çmim dua ta ndaj me gjithë bashkëpunëtorët e mi. Më lejoni që t'ia dedikoj këtë çmim vajzës time. Ju falenderoj. Në pyetje Gent, kupën ku do e vendosësh? Në studio. Jo në dorën e gjumit. Jo në dorën e gjumit. Ju falenderoj. Gent Shkodrani! Urime Genci, urime. Urime Genci.